Jemi rikthyer për të juar më tej me programin edhe ditën e sotme. Nuk kam pyetur Bela, s'më kanë në rast. Ti te horoskopi kështu beson? Po, sigurisht që po. Sa? Nga 1 tek 10. Eksakt. 8. 8, o goxha. Është mjaftueshëm? Mirë është Merigjini, apo jo? Ai sa për ta dëgjuar dhe për të orientuar. Dhe nuk është çështje besimi, është thjesht a e dëgjon, a ndjek, a ngacmohet, se çështja besimi është çike vështirë të thuhet. Besimi në të rësi do një kulturë më vete dhe nuk është se lidhet me astrologjin. Super. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Te më gjër shumë kjo. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta, javë të mbar, javë të bukur, s'ju kam thënë muj të mbar, kështu që të gjitha gjithë mbarsinë e botës të keni. Kënaqësi gjithashtu edhe ne ta urojmë këtë. Po përpara se të japim, sepse ne sigurisht ju dini tashmë kur është Meri në studio, ne do japim parashikimin e motit shpirtëror, për që do të rregulloj unë një sekond. Motit shpirtëror, parashikimin e horoskopit, pa praktikisht, por përpara se të shkojmë atje kemi një klip shumë interesant. Do shohim se si ndikojnë planetet në karakterin ton të çdo njeriu, të çdo shenje praktikisht. Kështu që i hedhim një sy vrap dhe menjëherë me Merin do ju themi sekretet e muajit maj për të gjitha shenjat. Çdo shenjë astrologjike udhëhiqet nga një planet dhe është ai i cili përcakton tiparet e personalitetit të gjithë secilit. Nëse jeni dash, planeti juaj është Marsi. Marsi është planeti që ju nxit ta merrni jetën ashtu si t'ju vi dhe të eksperimentoni her pas here. Ai adhuron përballje, është i drejtë për drejtë, spontan dhe di se çfarë do dhe arrin gjithçka. Nëse jeni dem ose peshore, planeti juaj është Venusi. Venusi është planeti i dashurisë dhe ju nxit të jeni bashkëpunues dhe të kënaqeni sa më shumë. Ky planet është gjithmonë në kërkim të bukurisë dhe harmonisë. Nëse jeni binjak apo virgjëresh, planeti juaj është Mërkuri. E Mërkuri është planeti i llogaritjeve. Ai analizon çdo gjë me kujdes dhe para ndjenjave e emocioneve vendos arsyen. Ky planet ju nxit të jeni kurioztar dhe të falni sa më shumë. Nëse jeni gafore, ju udhëhiqeni nga hëna. Hëna ju sjell butësi dhe feminilitet. Ajo është mbrojtëse dhe ju sjell humorin e mirë. Ndonjëherë ju bën të jeni dhe kapriços dhe fëminor. Nëse jeni Luan, atëherë ju udhëhiqeni nga dielli. Dielli di se si të tërheq gjithmonë vëmendjen. Flet me gjeste dhe me zë të lartë e shkëlqen gjithmonë. Ai ju nxit që të jeni të kujdesshëm me fjalët dhe të ndjeshëm me persona që ju vlerësojnë dhe ju respektojnë. Jeni Akrep, planetet tuaja janë Marsi dhe Plutoni. Këta dy planetë ju bëjnë që të keni shumë komplekse, por nga ana tjetër të jeni edhe karizmatik. Ju nuk keni frikë nga ndryshimet, të rrezoni tabut dhe të prisni më shumë nga jeta. Nëse jeni shigjetar, planeti juaj është Jupiteri. Ky planet ju bën të punoni në grup, të jeni bashkëpunues dhe të ndani gjithmonë rolet. Ju jeni praktik dhe mjaft optimist. Nëse jeni Bricjap, planeti juaj është Saturni, e Saturni ju bën të jeni rigoroz dhe të mos ia lini asgjë rastësisë. Nga ana tjetër, falti, jeni kurajoz dhe çdo punë kryeni me shumë kujdes dhe përpikmëri. Nëse jeni Ujor, planeti juaj është Urani, e ky planet ju bën të esni përpara të sigurt e pa frikë. E nëse jeni Peshq, planeti juaj është Neptuni. Neptuni ju bën persona të përshtatshëm për çdo gjë. Ju jeni të fiksuar pas gjërave materiale dhe ecni me intuit gjithmonë. Në marrëdhëniet dhe miqësitë apo partnerët jeni shpërthyes. Tani unë them mos humbasim as pak kohë. Unë mezi po pres Alban, mos na mbajmë me kështu gjë është përgjithshme, po të kalojmë direkt tek muaji. Me folë për vendosjen e planeteve, të kemi parasysh që këtë muaj kemi në datën 16-17 të majit, Venusi kalon tek Demat. Në datën 22 Mërkuri kalon te Binjakët, Saturnin e kemi te Bricjapët, Neptunin e kemi te Peshqit. Pra, çutit të risht janë planetet në vendet e tyre që japin maksimumin e potencialit dhe të fuqisë dhe të ndikimit të tyre. Kështu që kjo është karakteristike forte e muajit maj, që ka filluar në fakt pak më herët, ka filluar diku nga data 17 e prillit, që duket sikur kemi një koherencë të planeteve me vendosjet e tyre. Kjo në vetvete, mos të harojmë që bën përveç se faktit që do të përmirësojë ndjeshëm pjesën e lëvizjeve dhe pjesën e rezultateve, do të kemi një përmirësim të ndjeshëm të kohës në të cilën i marrim, se cila është vështirësia e 2019-s. Vështirësia e 2019-s është pikërisht fakti që Saturni në hyrje të drejtë për drejtë me Plutonin, të cilët fatmirësisht që të dy kanë lëvizur në të kundërt, na bën që faktorin kohë duhet ta respektojmë shumë. Domethënë, pothuajset e të gjithë duhet të tregojnë durim për faktin se kur do t'i realizojnë gjërat e tyre. Pra, s'po bëhet, është ndjesia pothuajse që përshkruan të gjitha shenjat.
Kjo pjesa e Saturnit në të kundërt do vazhdoj gjatë, kështu që do të lehtësoj pak ose do të na japë mundësinë për të korrigjuar çështjet e shëndetit, por sa më shpejt të jetë mundur që të mos i lëm por në korrik, sepse do të na dalë detyrimi tjetër, do të qëndrojë në të kundërt deri në muajin shtator, deri në 16 shtatorit saktësisht, ndërsa Plutoni në të kundërt do të qëndrojë deri në 3 tetorit, kështu që kemi kohë plot për të realizuar objektivat e 2019-s, por edhe për të korrigjuar çfarë është për të korrigjuar. Kemi një hënë të re, sa kishim kështu që sot jemi në ditën e parë të hënës së re të Demat, që do të bëjë ciklin e plotë të saj duke kaluar në hënë të plotë tek Akrepat, gjë që pothuajse të gjithë do të japi iniciativë të reja apo do të japi një shtys në varësi të shenjës që do të analizoj për çdo shenjë përkatësisht. Konkretisht për shenjën e dashit, prioriteti i muajit të maj do të ngelet çështja e pasurisë, çështja e pronësisë, çështja e lekut. Në pjesën më të madhe të tyre, pavarësisht pritshmërive, duket sikur kanë një vendosje, kanë një firmosje dhe kjo do të jetë e pa diskutueshme në ndimesat maksimale deri në datën 22 të muajit maj. Mbas datës 22 të majit, kanë një tendencë për të lëvizur më shumë dhe për të argëtuar pak më shumë, edhe pse mbas datës 22 komunikimi duhet të jetë pak i kujdesshëm për ta. Në ditët e para të majit nuk përjashtohet mundësia që të vazhdojnë të shijojnë të pjesën e Venusit, i cili do të qëndrojë deri në datën 16 tek ata, ndërsa me Mërkurin me tonacionet do t'i pastrojnë gjërat në datën 7/8. Pra ekonomia dhe jeta personale duke hyrë në fazën e parë të muajit dhe në pjesën e fundit të muajit. Mesi i përket pasurisë dhe lekut të tyre apo kontratave në përgjithësi. Vim tek Demat kanë hënën e re, që do të nisi ciklin tek ata, që do të kenë Mërkuri në datën 8, do të kenë dhe Venusi në datën 17 të muajit maj. Urani ka zënë vend për mirë tek ata, të paktën deri në gusht, sa të kthejë lëvizje në të kundërt. Çfarë do të thotë kjo? Lehtësisht do ta gjejnë veten në qendër të vëmendjes, dominus në ambientet ku janë, disa prej tyre do t'i japin famë, do t'i japin pushtet emrit apo personalitetit të vetvetes dhe mbas datës 22 të gushtit të maj do të kenë mundësira për të lëvizur shumë më shpesh nga çfarë presin dhe shumë udhëtime të bukura. Është humori i mirë, është energjia e mirë, të cilat duhet me patjetër, pavarësisht optimizmit dhe pozitivitetit që kanë, ta shfrytëzojnë për çështjet e punës. Pra të mos anashkalojnë detyrimin e periudhës, që është puna, profesioni, pra jo të ngelen thjesht tek imazhi apo tek pozitiviteti i momentit. Kjo për të shfrytëzuar benefitet pozitive të kohës në të cilën ndodhen dhe të muajit i cili pothuajse për të gjithë Demat do të rezultojë, ashtu është në fakt se për sa kohë kanë diellin deri në datën 22 është muaji i tyre. Vim te Binjakët. Mira për dashin dhe po ti. Çfarë pret? Organizim të çdo fjale dhe të çdo veprimi. Nga mënyra se si do të funksiononi në raport me impulsivitetin dhe emocionin, do të jetë edhe rezultati apo bilanci i muajit të maj. Kjo të paktën për deri në datën 16. Nuk ka vend për veprime impulsive dhe nuk ka vend për veprime në ngarkesa energjisë negative. Kjo do të thotë që tonacionet i keni të larta me këtë hënë të re tek Demat, për arsye të humbjes së durimit ndoshta apo keni pritshmëri që t'ju kuptojnë apo të mirë kuptojnë në ambientet profesionale, dhe kjo mund të shtyjë në veprime jo shumë të menduara deri nga dikur datës 11 deri në datën 18. Kjo javë duhet t'ju gjej më të maturuar se kur dhe çdo veprim të bëhet me logjik. U dëgjua sikur është negativ, por në fakt nuk do të jetë. Largimi i Marsit në datën 18 do t'ju lehtësojë nga shumë barra, do t'ju japë shumë mundësira për të bërë gjëra të tjera apo për të disa mund të keni edhe nisje të reja verore, të cilat janë shumë të bukura. Gjithashtu, Mërkuri në datën 22 që do kalojë nga Demat e Binjakët, do t'i japë mundësinë për shumë kontakte, shumë lëvizje, shumë impakte dhe shumë suport, edhe pse është në shkallë të gjerë suporti, por është suport. Pra, nëse ju shmangni impulsivitetin e 11-18-s, muaj mund të rezultojë shumë pozitiv. Nuk di a doli thelbi gjës, sepse nuk duhet jem as negative, por as dhe t'ja ushtroj me trëndafila rrugën, të paktën për atë javën që duhet t'jen të kujdesshëm. Vim të gaforia, të cilët vështirë se mund të qëndrojnë besnik agjendës së tyre, ose mund të qëndrojnë besnik gjërave që kanë të paracaktuara të vetja. Duan apo nuk duan, do të kenë ndryshime në agjendën e tyre, ose do të kenë devijim në
në atë projektimin e afërm të rrugtimit profesional të tyre. Devijim për mirë në fakt, sot japim mundësinë që të lehtësohen dhe të mund të shmangin pak atë ankthin që u ka shkaktuar nga 2017 nga dhjetori Saturni dhe Plutoni përballë tyre. Kjo për sa i përket çështjeve praktike, ndërkohë për sa i përket çështjeve emocionale, Venusi tek Dema do t'i ndihmojë shumë, por gjithashtu edhe hënat e Dema do t'i ndihmojë shumë për sa i përket mënyrës se si ndihen në raport me familjen. Mund të kenë ndonjë gëzim nga një familjar i tyre ose mund të ndjejnë veten të superuar ose në mbështetje totale, pikërisht nga dashuria që e njerëzve që ata i rrethojnë kudo që ndodhen. Ndërkohë që me Marsin te Gaforia në datën 17, ritmi i të përditshmes do të rritet shumë. Në Mërkuri te Binjakët do t'i bëjë më në 22, do t'u japi dhe lekuencën me komunikimin, gjë që nuk do ta kenë ose nuk do ta ndjejnë se zotrojnë në qendër të muajit maj. Vim tek Luanët, të cilët kanë një tendencë për të treguar profesionalizëm dhe se sa të përgjegjshëm janë në raport me punën. Kjo do të bëjë që ta ndjejnë veten shumë rezultativ në çfarëdo lloj profesioni janë apo me çfarëdo lloj profesioni janë merren. Për disa mund të duket sikur është faktori i fatit, por me planetin e fatit në të kundërt që do të vazhdojë deri në gusht, deri në mesin e gushtit, vetëm faktori i fatit nuk është ai që do t'i ndihmojë, por janë vetë ata dhe përgjegjshmëria, të cilët i veshin vetes të paktën deri në datën 16. Detyrimet ekonomike deri nga data 9 deri në datën 8-9 të muajit është në bisedat e tyre, por që dhe me këtë gjë do t'ja dalin mban pavarësisht madhësisë së xhepit apo sasisë së lekëve që kanë në xhepin e tyre. Në datën 22 me Mërkurin te Binjakët fillon një periudhë në fakt që ndryshon pak humori i tyre, ose është i paqëndrueshëm humori apo objektivat apo dëshirat. Një ditë duan diçka, ditën tjetër duan diçka tjetër, dhe kjo mund të duket pak egocentrike në ambientin ku ndodhen, por gjithsesi pa zarar dhe pa dëm, kudo dhe me çfarëdo lloj gjëje janë duke u marr. Vim tek Vizhiresha, është një pranverë e vogël muaj maj për ta, për sa i përket mënyrës se si do të vinë gjërat dhe mënyrës se si do ta ndjejnë veten në raport me ambientet e tyre profesionale apo dhe me rezultatin e tyre të punës. Çështja emocionale me Venusin te Demat del përsëri si bisedë, del përsëri në prioritet, edhe pse më në fund duhet të gjejnë një forum që të shijojnë anën pozitive të dashurisë dhe të mos ngecin çfarë është bërë, çfarë ka ndodhur, sepse kanë një tendencë për t'u rikthyer disa herë problematikave të mbartura nga 2018-s që kanë nisur në fakt që në shtator, por me një taktik ndryshe, pra reagimet apo mënyrën se si do ta trajtojnë do të jetë totalisht ndryshe nga si ka qenë taktika apo reagimet emocionale të tyre, të paktën deri në fundin e prillit. Kështu që si muaj do të ndjejë vetbesimi, mënyra se si ndihen, guximi apo dhe ndryshimi i taktikës do t'i bëjë që të ndihen rahat me veten dhe për herë të parë ndoshta mund të qëndrojë dhe fjala që do të tregohen të guximshëm në raportet me njerëzit që rrethojnë në ambientet e tyre profesionale. Vim tek Peshorja, bilancet e jetës personale janë ato që do të dalin prioritet me kalimin e Venusit tek Dema, që është në shtëpinë e vet, në familjen e vet, dhe që jep potencialin maksimal edhe për Peshoren, që e kanë gjithashtu planet drejtues. Do të jetë aty në datën 17 të majit. Kjo mund t'i bëjë që të nxjerrin më të mirën e bukurisë së tyre. Pra të marrit me vetveten, me pamjen, do të jetë prioritet për qendrën e muajit maj, ndërsa pjesa e parë dhe pjesa e fundit do t'i gjejnë në analiza kush e ka fajin ose çfarë kërkoi ose çfarë më plotson. Gjithmonë flasim për raportet në çift. Për ata që janë beqar, që janë në kërkim të një dashurie, do të ishte mirë të shfrytëzojnë maksimalisht mesin e muajit, por edhe me Mërkurin te Binjakët, lëvizjet dhe kontaktet e shpeshta mund t'i bëjnë që të kenë mundësi zgjedhje më të shumta dhe që mund të zgjedhin më të mirën për veten e vet. Ndërkohë që dhe për Peshoren, ashtu sikurse te Binjakët, ashtu sikurse edhe për Peshqit, do të duhet që të jetë prioritet rregullimi apo korrigjimi i çështjeve që kanë të mbartura, sidomos për shëndetin, por për Peshoren kanë një javë 11 me 18 që mund të rregullonin edhe çështje që përket zyrave apo ligjit apo në përgjithësi çështjet zyrtare të tyre. Vim tek Akrepat, që ndryshe nga si ka qenë periudha deri në fundin e prillit, që ka qenë prioritet profesioni dhe ekonomia, në muajin maj do të merren përfundimisht me jetën e tyre emocionale, sidomos në mesin e muajit, dhe duke tepruar me emocione të mëdha,
dhe me atë pjesën që ta egzagjerojnë, por gjithsesi në kuptimin e bukur. Raportet njerëzore është tema qendrore si në raportet personale, si në raportet familjare, por edhe në raportet me njerëzit që rrethojnë në ambientet e tyre profesionale. Pra, burimet njerëzore është e para dhe e rëndësishme për bilancet e muajit maj për pjesën e akrepave, edhe pse në ditët e para deri në datën 8 ngelet çështja e ekonomisë, ngelet çështja e lekut si temë, por që kam bindjen që lajmet pozitive të ekonomisë do të duhet i presin mbas datës 22, edhe pse ata që kanë punuar më herët kam bindjen që do të kenë zgjidhjen përfundimtare ditët e para. Pra, jo se fillojnë lëvizjet dhe përfundojnë ditët e para të muajit. Ata që i kanë bërë në prill do t'i përfundojnë në mos i kanë përfunduar deri në ditën e sotme që flasim, ndërsa të tjerët zgjidhjet përfundimtare i kanë mbas datës 22 të muajit maj. Vim tek shigjetarët, të cilët hëna e re tek demat u jep mundësinë që të nxjerrin dhe të kërkojnë më të mirën e fizikut të tyre, dhe kjo do të bëhet duke nxjerrë prioritet aktivitetet sportive, palestrën, ushqimin, mënyrën e të ushqyerit, që do të jetë një temë qendrore ose temë shumë argëtuese dhe pozitive për shigjetarët pothuajse gjatë gjithë muajit maj. Në raportet profesionale, që ka qenë një çështje shumë e fortë e mbartur nga muaji i shkurt, do të dalin përsëri bisedë në 10 ditën e fundit të muajit maj, me Mërkurin ballë tyre dhe me planetin e fatit në të kundërt tek vetja deri në datën 16 të gushtit, do të bëjë ata që duhet t'i bëjë të jenë të kujdesshëm në raportet me të tjerët në tërësi. Ndërkohë, mos ta harrojmë që e rëndësishme për muajin maj është, kam thënë në fillim të vitit, që për ata që i qëndrojnë besnik agjendës të vendosur në fillim të vitit, do të jetë vit shumë i suksesshëm. Ata që do t'i rezistojnë tundimit për të devijuar qëllimit në muajin maj, do vazhdojnë të quhen të suksesshëm për 2019. Ata që nuk do mund t'i rezistojnë, nuk ka gjë se e kemi dhe pak si pa qef. Nuk do mund të rezistojnë tundimit dhe që do të tentojnë në nisje të re, kam bindjen që do harxojnë energjinë dhe do të mund të rikthehemi përsëri tek ta në vështirësitë e mëdha që mund të ketë korriku. Pra të përpiqen të mos tundohen, të qëndrojnë në besnik vetvetes për të mos prishur fare humorin e muajit maj. Vim të bricjapët, të cilët në datën 8 fiks të muajit maj, nis një periudhë që bricjapët nuk ka se si të mos ndihen në qendër të vëmendjes dhe për herë të parë ose nga rastet e rralla të tyre, të kenë ide inovatore, jo konservatore, jo të strukturuara mirë, po të jenë inovator dhe t'i ndajnë idetë e tyre me kënaqësi, që edhe këtë gjë nuk është se e bëjnë shpesh, zakonisht e shprehin mendimin e tyre të drejtë për drejtë pas bukurime dhe pa ngjyrosje. Mesi muaj do t'i gjejnë në kulmin e dashurisë të shprehurit dhe të ndarit të vendimeve të tyre, të ideve dhe të gjërave që kanë. Një periudhë mesi muajit, nga data 8 deri në datën 22, që çuditërisht, pavarësisht të ngërçeve që ka shkaktuar Saturni dhe Plutoni tek ta, do të duket sikur do harrohet qoftë edhe për 20 ditë. Ndërsa 10 ditë që parë vazhdon me ato grindjet normale, për pjesën ndije mirë, s'ndije mirë, por kam bindjen që gishtin do ta tregojnë më tepër tek njerëzit që i duan, që janë edhe njerëzit që i durojnë, që kjo është shumë e padrejta, por kështu shkon gjithmonë. E vërtetë, s'kemi çfarë. Vim tek ujorët, të cilët për çështje shtëpie do të diskutojnë nga data 6 e majit deri në datën 20. O do merren me lyeri, o me rregullime, o restaurime, por në përgjithësi do kërkojnë në lek për të rregulluar, për të zbukuruar ambientin e tyre familjar. Dhe kjo do të bëhet nëpërmjet xhepit të tyre, po dhe nëpërmjet njerëzve që rrethojnë në ambientet e tyre të ngushta, por shumë të afërta dhe shumë të dashura për ta. Ndërkohë që me pjesën e lëvizjeve, si pjesa e parë ashtu e muajit, siç kishte pjesa e dytë e prillit, edhe pjesa e fundit e muajit do të nxjerrë udhëtime të cilat do të vinë të paplanifikuara, por që do të mirëpriten shumë mirë prej ujorëve. Një periudhë shumë intensive me kontakte dhe për disa mund të shënjojë dhe një kontratë të re pune, do të jetë periudha 17-18 e majit deri në fundin e majit, por që do të zgjasi edhe në ditët e para të muajit qershor.
Vim edhe tek peshqit, të cilët kanë Neptunin, me tek demat Venusi dhe Mërkuri u shkon shumë, por e kanë me pjesën e sigurisë dhe qëndrueshmërisë së xhepit apo të ekonomisë, dhe tematika e a doja dalin mban me detyrimet ekonomike do të jetë prioritet të paktën deri në datën 17 të muajit maj. Ndërsa për sa i përket pjesës së bukur të muajit ose asaj që do të mund të mbushi me pozitivitet dhe të japi energji, është pjesa e jetës personale. Venusi te Demat u jep mundësinë për të shijuar atë çfarë kanë dhe çfarë i rrethon ambientet familjare, ose pse jo për të futur dhe në flirte shumë të bukura me mundësi zgjedhje të perfekte për ta në mesin e muajit gjithmonë. Nuk ka që. Mirë. Ndërsa, për sa i përket pjesës që do të duhet të jenë të kujdesshme, është pikërisht pjesa e fizikut për të korrigjuar çështjet që kanë pasur në muajin mars. Dhe çfarë problematike ka pasur peshku në muajin mars, është pjesa e stomakut dhe barkut. Ta kenë parasysh. Që do të duhet që të rimerren për të mos ta nxjerrë, për të mos ta lënë si problem të mbartur. Duhen të merren se s'bën, s'të pyetëm çfarë shenjë ishe ti? Luani. Luanesh? Nuk e shikoj sa bukur folli për Me kreshtën e Luanesh. dhe impostimin Tani, me thënë të drejtën e binjakët që kemi qik dobët të e bukur jam, shifni juve se sa mirë jam. Se jam e kam ascendentur Luanën. Po edhe ti nuk të mungon në asë. Edhe mua s'më mungon kreshta. As kreshta, as impostimi fjalës, ndërsa me binjakët jo. Ka një moment realisht që është i vështirë, që është pjesa e para muaj deri nga data 16, që duhet që grindjen të mos ta nxjerrin në ambient ku e duan dhe të mos ta nxjerrin impulsivitetin te puna. Nëse e bëjnë këtë, pjesa tjetër do t'i shpërblejmë maksimalisht. Nëse nuk e bëjnë, i bie që të kërkojnë punë tjetër pastaj në fund muajit. Do më thonë, Kështu që nëse sul ka ato një bie që ta vëshëm i shemër vetë. Më mirë mos e kisha dëgjuar këtë të fundit. Se bëj shaka. Faleminderit shumë. ti më dëgjon dhe unë jam e sigurt që më dëgjon, do Absolutisht, të jemi po. prapë edhe në një qershor. Dhe sa merak të pas ka dhe Meri. Se ju rikthye prapë vetëm sepse pak binjakëve. unë dhe Ti Meri- të kesh kujdes. Sepse unë dhe Meri duhemi shumë. E kam Kaq. vëre. Meri, faleminderit. Kemi një pothuajse një fushë magnetike të njëjtë edhe pse jemi nëpër masa të ndryshme. Po. Nuk po flas për kilet, po flas për vitet. Mirë, edhe kilet. Për vitet kisha në mendje. Unë Faleminderit si shumë. Luan Meri. them të lumt goja. Edhe unë si Inshallah binjak ashtu qoftë me muaj. kismet, do të thotë të shohim. Me Merin kemi përfunduar këtu, tani do të shkojmë në një klip. Është Medita mësuese. Po sigurisht. Me këshillat e saj, mësuese Anjeza rivjen sërish edhe këtë të hënë. Të shohim çka ka zgjedhur sot për t'ju sugjeruar për drejt shkrimin e gjuhës shqipe. Dhe me këtë material le ju themi dhe miru pafshim për ditën e sotme, për t'ju në takim nesër në orën 8:45 minuta, me mua, me Belën, me recetat fantastike të Të zonjës Vjollca. Ditë mbar gjithëve.